Tunde Ruvanzalas, jeminip projektin eklasa, lende matematikes, klasa eştat, masimularas, cemaledin emini. Njësia masimore, grafiku i rrugës së kaluar, shkolla filore, Liria Shkuf. Grafiku i rrugës së kaluar. Në fillim t'i paraqesim faqet ku gjindet ky masim në libër. Pra, masimin dhe t'a gjeni në faqen 234, 235 dhe 236. Paraprakisht t'i paraqesim qëllimet e kësaj teme, realitet, këti masimi. Pra, dhanësit duhet të kuptojnë dhe të vizatojnë dhe interpretojnë grafik nga jeta e përditshme duke përfshirë pra në shumë situata grafike pra të udhëtimit. Të e dyta pra si qëllimi kësaj teme dhe tjetë pra të di të lidhë ndërmjet njësive për kohën, të kuptoj pra të përdor sistemin me 12 orë dhe sistemin me 24 orë, të interpreton orën njëson intervalin kohor e tjerë. Po ashtu, në këtë njësi mësimore, ose në këtë temë, të të bëhet pra në lidhje me shenjat e metrave katror, centimetrave katror, milimetrave katror, e ashtu. Dhe disa qëllime të tjera të cilën të ti paraqesim në mësimet e radhës. Kjo është tema e fundit për klasën 7, klasa të thotë tema e 9. Ja, të marim pra një shembull nga jeta e përditshme. Bekimi ka dalë në të shëtis me bicikletën e ti. Pasi që doli nga shtëpia, për një orë kaloi 20 km. Pastaj, bëri pushim 30 minuta. Pas pushimit të bërë, oziti edhe 2 orë deri në një vend pikniku pra, i cili largesa prej vendit pra ku ka filluar prej shtëpisë të ti ishte 50 km. Po ashtu, pas kësaj rrugët e gjatë, bëri një pushim prej një ore dhe pastaj u kthye në shtëpi pa u ndalur fare. Kthimi në shtëpi gjati 2 orë e 30 minuta. Ky udhëtim i bekimit pra i shprehur me fjali është në këtë mënyrë. Kështu që për të mbajtur mend është pak vështirë pra, për shkak të masisë së tekstit të cilën ka sqarimi kësaj këtij shembulli praktik. Ne do të mundohemi pra që këtë shembull që biseduam pra dhe të paraqesim me grafik. Çka është grafik? Pra është paraqitjen e sistemit koordinatik dhe vizatimin e grafikut të tij. Ja, kemi mësuar për sistemin koordinativ, por nuk ta paraqesim gjithë sistemin këndrejt koordinativ, por vetëm kuadrantin e parë. Boshti X ose boshti horizontali që do të paraqitet pra kohën dhe boshti vertikal paraqet pra largesën në kilometra. Ndajmë në pjesë të barabarta, po ashtu edhe boshtin i fqilo, këtu dhe të paratjesim pra kohën në orë. Pra një njësi, ndarë pra kjo boshti x, një njësi paratjet një orë, 2 orë, 3 orë, ashtu mëra. Kurse, të boshti i fqilo, daljet dhe tjetë pra nga 10 km. 10 km, 20 km, 30 km, 40 km, ashtu bëra.
Varsa ispet e tyres, ose hollëtimi që e ka babe kivi, pra, aqë do të marim edhe njësin matëse për boshtin ypsila. Pra, ashtë distancën ka shtëpia në kilometra. Ja, si pas të rëgjimi që e treguam, pra, më herët, pra, se bekimi, orën e parë ka ushtuar 20 km. Pra, orën e parë ka ushtuar 20 km. Dere këtu, dhe tani këtu, ka fi bërë një pushim, pra 30 minuta. Dhe që shimi pra, 30 minuta e cakton gjysme e orës. Pra. Dhe me thonë, në kilometrin e 20, ku ka fillu aty, ka bërë pushimin e parë. Pastaj ka vazhduar, pra, me një intensitet edhe më të madhë, dhe thot, ka arritur deri në kilometrin e 50. Shqipe, pra, deri në kilometrin e 50. Por, sa orë ka kaluar, pra, 3 orë e 30 minut, 3 orë e gjysë. Ja, këtu ka bërë pauzë një, ose pushim, një vend pikniki, pra, prej një orës. Ty kutiza dhe thot me orë fra. Dhe pasi ka pushuar një orë, tani është këthyër për në shtëpi, pa bërë pushim fare. Dhe ka rritë pra për sa ko, ja pra, një orë, dy orë e gjysë. Për dy orë e gjysë pra kam bri në shtëpi pra. Ja, para qitër me formë bizati. Kjo paraqitje e tillë, pra, do të thotë quhet grafiku i udhëtimit. Kjo me të kuqe, pra, paraqit grafikun e udhëtimit të bekimit të cilën e ka bë gjatë ditës. Kështu duket, pra, grafiku i udhëtimit me bicikletën e bekimit. E tash, nga kjo, për të lexuar, pra, këtë grafik që e kemi pa, pra, dhe të mundohem me dhanë disa pyetje. Pra, duhet mendimin e grafikut, pra, udhëtimit të bekimit për gjyqe pyetjeve të dhanë. Sa kohë të iset ka ushtuar bekim? Ndohën e pak, pra, në një fletoret para vetit, logaritmi, analizoni sistemin koordinativ ose grafikun, edhe shifë njësa ko ka uthuar fra gjeset e ki. Pra, këtu është fillimi, kurse këtu është barim. Dhe dhe të shojmë shumë letë, pra, se koha, qenë se kërkohat koha, koha e kaluar, pra, ka qenë sa orë, 7 orë, pra. Ja. Gjeset, pra, bekimi ka uthuar 7 orë. Nëse nga shtëpia ka dalë në orë 9, pra, qofse fillimi i lëvizjes pra të bekimit. Ka filluar në orën 9 të mëngjesit, kurse është kthyer në shtëpi. Çka mendoni, në sa ora do të ishte kthyer në shtëpi? Me qenë se thëmë më herët, ka udhëtuar 7 orë, edhe 9 të thotë do të mërinë dhe në orën përgjigja do të ishte ora 16, me sistemin 24 orës, ose orën 4, pra me sistemin 12 orës. Shkojmë edhe tjetër pyetjet me radhë. Segmenti në pjesën e parë të grafikut të udhëtimit e bekimit është me pjerësi më të madhe. Shifë kjo, segmenti i parë është pjerësia më e madhe. Çka na tregon kjo, pra? Pra, përgjigja se ka udhëtuar me shpejtësi më të madhe se gjithë udhëtimin, pra udhëtimi shpejtësi më të madhe gjatë udhëtimit të ty e ka përdorur në etapën e parë. Da ka kaluar pra 20 km për një orë. Shumë bitje tjetër, gjithse sa distancë ka kaluar bekimi, distancën në kilometra e matë pra mendimin e boshit i fësila, edhe dhe të shojmë të është përgjigje pra distancën prej 100 km. Ja. Gjithse pra 20
Atıt yapra. Amri pezvet direktu. Pezvet kilo mi? Ede pezvet boksu yapra. Pra niçin kilo met. De tyra një. De ta shiqem një de tyra pra. Si de ta zjedhen pra. Ga vizativi i dhen. Kur bëhet fjallë pra. E grafiku i dhen. Të paraqitur udhëtimit të një tre. Një tre ka udhëtuar pra. Me kaç kohë. Yerme. 3 or e saktu ka gjysmë pra 3 or e 30 minut. E diset pra ka ostua. Sa ka kaluar diset? 250 km pra. Jo të shifni pra se ora, një orë, këtu ka 4 etapa. A shënda në 4 pjesë, dhe thot një pjesë para qëtë 25 minut. Rëtetë 15 minuta, falë. 15, 30, 45 dhe 60 minuta. Pra këtu është e tila. Ja. Sa është distanca që ka kaluar treni në pjesën e parë të udhëtimit? Pjesën e parë të udhëtimit është deri këtu, pra. Sa distanca, sa kilometra ka kaluar? Këtu është, të viza e parë është 100 kilometra. Largesë 100. Mirë po kjo viza pra nuk është deri në fund, këtu paraqet në pjesën e tretë, do të thotë 25, 50, 75 km. Pra përgjigje do të ishte 75 km. Kjo është etapa e parë prej 75 km. Shkojmë një përgjigje të pyetjes së dytë. Në grafik shihet ndalim në ndonjë stacion. Kemi ndalim pra. Sa minuta ka qëndruar treni, pra, shive to. Dalimi është këtu, ku s'ka lëvizje fare për pjesë, pra, para është gjithë një e njëtke. Sa minuta ka, kam këtu ka 15, 30, 45 minuta. 45 minuta. Ja, kjo është 45 minuta, pushim ka ba. Në të, sa kohë ka zgjatë diset të udhëtimi prej fillimit deri në fund. Si që thamë edhe në vizatimin e parë, përgjigje pra dhe të ishte 3 orë, ja, 1 orë, 2 orë, 3 orë e 30 minuta. Diset pra 3 orë e 30 minuta. Sa është diset distanca që ka kaluar treni, distanca pra paraqitet me boshit i fqilo, vetër deri këtu, sa do tjetë pra, këtu është 200 në pjesë pra 225, 250, përgjigje do tjetë pra 250 km. Ja, me vizatim, shqirjetën pra, deri këtu, pra, pra 250 km. Kur treni vëtër me shpeci, kur treni vëtër me ma shpejtë, si së thamë dhe më parë, ma shpejtë të vëtër në gjohë se pjersia është me malë. Pra përgjitë dhe tjetë se etapa e dytë ka kaluar 110 km për një orë. Ja, këtu, pra. Edhe këtu është shpesia më e madhe që ka arritë treni gjatë të stivit e saj. Ja. Edhe për fund, paraqesim detyrat të shtëpisë në faqen 236, detyrën e 3. Në pafshin në orën e ashme.